si zhvillim kaq i rëndësishëm? Është tërsisht dram e panevojshme dhe dram për një çështje e cila nuk ka substancë në kontekst të fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Këtë marrëveshje kryeministri ka mundur ta ofroj më herët. Këtë marrëveshje ka mundur ta ofroj në mes të ditës, mi po kryeministri po dëshiron të krijoj tension në opinionin publik kosovar për të mbuluar dështimet e tij të brendshme, për të mbuluar faktin që tash e disa javë, për të mos thënë muaj tashmë, nuk kemi ministër të shëndetësisë. Inflacioni ka arritur kulmen. Rritja e çmimeve në produkte esenciale është mbi 30%. Nuk kemi siguri në energji. E kryeministri po krijon dram për të mbuluar dështimet e tij të brendshme. Unë do ta mbështesja kryeministrin siguroj të bënte këtë rezistencë në një marrëveshje e cila në thelb do të kishte dhe në qendër do të kishte njohjen reciproke. Jo, kryeministri po e bën këtë për të mbrojtur një marrëveshje të cilën e kemi nënshkruar ne. E ka nënshkruar zonja Edita Tahiri atë botë. Pra është një tensionim dhe një përshkallëzim i pa justifikuar në kontekstin e sotëm gjeopolitik. Ne posa jemi kthyer nga Amerika drejt dhe është bota po përballet me rrezikun e një lufte nukleare. Dhe ne po ngrisim tensione për toka. Në vend se që ta përdorim këtë momentum për të shtyer për para marrëveshjen për njohje reciproke. Mirë po, pasi të ndalim edhe tek vizita në SBA pashmangshëm, por mbetim edhe pak në Bruxelles, zhvillimet e Kosovës, më shumë jashtë Kosovës e sa brenda. Ajo që ka tha Kurti, mbrëm, ai nuk është se... nuk është për marrëveshje finale, për ta përmbyll procesin. Përkundrazi, ai hodhi fajin tek BE-ja se hoqi afatin kohor si marsin 2023, si një periudhë kur mbase ja do të arrijë marrëveshja, ja do të arrijë marrëveshja për kornizën, për marrëveshjen finale, si do që ta quajmë. Pra, Kurti targat i la në plan të dytë nga ajo që deklaroi dje. Dren, ne jemi të diskutu për targa sot, apo kupton, nuk jemi të diskutu për marrëveshjen finale. Si kur të bëj fjalë për një marrëveshje finale e cila e ka në thelb dhe në qendër marrëveshjen reciproke, ne do të kishim kuptuar kryeministrin. Mirpo kryeministri është duke prodhuar dram për një çështje e cila është tërsisht e natyrës teknike dhe e cila në momentin aktual i shkon për shtati agendës së presidentit të Serbisë, i cili synon që ta shtyej sa më shumë që të mundet diskutimin për marrëveshjen finale. Pra, nëse edhe një gjë duhet ta kemi qartë, marrëveshjen finale, ne nuk mund ta arrim pa aleat. Në Bruxelles ne nuk bashkëbisedojmë me Vučićin. Vučićin vetëm e kemi përballë. Në Bruxelles ne bashkëbisedojmë me SBA-n dhe me BE-n. Dhe ne duhet të kemi koordinim, ne duhet të kemi bashkërëndim, jo vetëm në hapa taktik, çfarë po i shohim tani, por në objektiva strategjike. Kryeministri tërë javën e ka kaluar në konferenca në Vjenë, në spodi ku ishte dhe dikun tjetër, mirë po, fatkeqësisht, nuk është marë intenzivisht me çështjen më të rëndësishme. E ajo është marrëveshja gjithëpërfshirëse e cila në thelb e ka njohjen reciproke. Por ju përmendët edhe hapa taktik. A është ky mbase një taktizim i Kurtit nëpërmjet çështjes së targa?